Do të them ky ulliri këtu. Vjet pati një kujtal ulli, si vjet s'ka si kokër. Qa të them unë? Ja tjetri këtu, ulliri shekullor, 500 vjeçar. Shiko sa i bukur. Në rast se do më thot njeri që ti si ke frezuar, ti si ke hedhur ple, ti se ke ashtu, shikoje, po qa të bëj? Ja tjetri këtu. Shikoje. Toka shiko sa e butë është, shikoje. Shiko sa e butë është, si i shërbej unë ullirit, prapa ai si vjet nuk ka. Ja tjetri. Kjo, këta janë ullin shekullor, u themi ne. Bjere agronomi këtu, edhe thoj, qa ka të ky blok, qa mungesë ka? Mungesë ushqimi, krasitje, spërkatje tera. Ai prapë s'ka. Për këte duhet ketë seminare që të mlidhen të gjithë ata të Institutit Bujqësisë, të konsultohemi, të gjejmë argumentin pse nuk po na bën ullin, se ndryshe kështu soj do vem do blejmë vaj turp në Greqi dhe në botë. Okej.